A mendoni ju se ka patur një pak të fshet mes Partisë Socialiste dhe asaj demokratike për zgjedhjen e avokatit të popullit dhe një shkëmbim votash ku të votohej kandidati preferuar nga ana e Partisë Demokratike, Ledjo Braho, ndërkohë Partia Demokratike të votonte antarin, nëse mund ta konsiderojmë të preferuar të socialistëve për gjykatën kushtetuese, Ardian Dvorani? Po fakti që kështu kishte një perceptim, mendoj unë, por nuk ndodhi kështu. Fakti që fitoi një, mendoj, një personalitet në jurisprudencë, është një lloj fitore, zonja Mariana Semini. Semini, po, është një personazh i njohur në jurisprudencë, një kontribut dhe me integritet. Dhe është i lajmi mirë për përzgjedhjen e saj në gjykatën kushtetuese. Kam përshtypjen që ka fituar emri i saj, se sa këto lojrat apo kalkulimet politike, sepse në perceptimin ton mund fiton dhe Dvorani dhe deklarimet që këshim bërë për fajsus të Partitë Socialiste ishte që ai mund fiton dhe. Mirë po, duket se kuotat e zonjës Semini ishin të larta, autoritetit saj dhe integritetit saj bëjnë që të ka përseshin këto. Me vërtet ajo nuk mori shumë icën, po mori më shumë vota dhe është ajo antare gjykatës kushtetuese. Duke se këtu prishën gjithë, ndoshta dhe amëndësin, ndoshta dhe kalkulimet që mund të kishte edhe maxhoranca, por edhe opozita zyrtare, mund të themi. Ndërkohë për avokatin e popullit, edhe unë këtë perceptim kisha që duhet të jetë bërë në një kalkulim politik, por nuk ndodhi kështu. Nuk na befason emri më shumë, sepse shikojmë më shumë politik se sa emra, flas për avokatin e popullit. Kështu që në janar ndoshta mund të ketë konsensus dhe nuk besoj që mund të ketë në një problem. Avokati i popullit nuk është se ka marrë ka pasur një rol të jashtëzakonshëm vitet e fundit, kur ndërkohë ne kemi pasur me vërtet avokat të popullit që kanë qenë në qendër e fortë rëndese ndër institucionet e shtetit. Kështu që më shumë ka politikë se sa ka zgjedhje për emrin e avokatit të popullit, zgjedhje të një personazhi të duhur në atë vend. Vazhdon kriza në opozitë dhe kjo e ka bërë të pamundur të bëshin përcaktim ose një kalkulim të sakt të asaj që çfarë mund të ndodhë në bashkimin e votave ose jo në parlament për votimin e një përfaqësuesi të një institucioni ose kandidati.